Ora 5 e mëngjesit, Arbana Osmani ndan videon e parë me vajzën e saj. Moderatori Arbana Osmani pak ditë më parë ndau lajmin e ëmbël për ardhjën e jetë të vajzës së saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo zbuloi se e vogla quhet Zoe dhe tashmë ëndra e familjes u bë realitet. Së fundmi Arbana ka ndarë një video teksa vë në gjumë vajzën, është ora 5:10 e mëngjesit, dhe më në fund pak paqe shkruan Arbana krahas videos duke na treguar pakës imazhin e saj. Kujtojmë se Arbana është nën e tre fëmijëve, Jonit, Diellit dhe Zoit.